Horoskopi për muaj janar, parashikimi për shenjën e virgjëreshës Horoskopi muaj orë të regonë se biznesi është për para dhe në qëndër të vëmondjes këtë janar, dhe ata kërkojnë aftësi të mira organizative. Nëse nuk mendoni se keni aftësi për të trajtuar këtë qështje, kërkojnë e dikëj që të bëjatë për jo. Parat e papritura mund të bie në zotërimin tuaj këtë muaj, por mos u emociononi shumë sepse shpenzimet e paparashikuara janë po aq të, të mundshme. A nuk duket se si ndodh gjithmonë? Prona ose një lloj tjetër investimi mund të kërkojë vëmendjen tuaj. Vetëm mos harroni se nëse ka të bëjë me familjen, përdorni kokën të shikojni gjërat me objektivitet. Kur kemi të bëjmë ata që duam, logjika mund të dalë nga dritarja. Shkoni në vëndet ku do të shiheni më 4, 13 dhe 22 janar. Shikoni më së miri sepse nuk e dini se me këtë do të hasni këto ditë. Të gjithëve do t'ju pëlqin të jeni në rreth jush sepse jeni më ndjen pret dhe keni një atmosferë eksituese. Në datat 9, 18 ose 27 janar shmang një shpenzimin e parave për diçka në kohën e duhur. Mendoni për këtë të pak të mbërënda natës. Nëse duhet të paguani, atëherë përmirësoni shtëpin ose mjedisin tuaj. Investoni në vënd të një blerje jo serioze. Një gjykimi mirë i bazuar në një hurit dhe përvojën tuaj të kajluar është thelbësor. Mund të ketë një udhëtim puna ose një takim me disa miqë të vjetër. Gjini praktik në datat 14 dhe 23 janar dhe përpichur një të mbani një qëndrim pozitiv për aftësit tuaja. Gjdoj gjë mund të bëhet kur jeni në kuadrin e duhur më